Pastaj thot, në asnjëherë nuk e kanë kërkuar që ti marrin dëshmi. Gentian Bedja ka qenë këtu, ka jetuar tek shtëpia ime apo tek shtëpia e tij, por duke u ruajtur dhe duke qenë i kujdesshëm. Ai tregon edhe një detaj tjetër, sepse për ngjarjen e fundit të 4 korrikut 2023 u arrestua si dyshuar fillimisht Walter Bami, po s'kishte asnjë provë dhe asnjë të dhënë talithe direkte dhe ai u mbajt në burg për armbajtje pa leje. U mbajt në burg për armbajtje pa leje deri me datën 18 janar të këtij viti dhe babai thot pas daljes së tij nga burgu, i ka dërguar një person për t'i bërë besë se nuk të kam unë lidhje në atentatin e fundit. Unë e kam pyetur babain edhe për raportet me Ervis Martinaj, ai flet për një takim që ka bërë Gentian Betja me Ervis Martinaj rreth një vit e gjysëm para se sa të zhdukej, ku dyshohej për ngjarjen ndaj Paulin Gjergjit dhe personit tjetër Bujarlikës në zonën e Fushkuqes dhe e kanë sqaruar me njëri tjetrin. E kanë pyetur për ngjarjen ndaj Brilan Martinaj dhe disa ngjarje tjera për të cilat është folur në median online, por jo vetëm, dhe në televizion në raport me dyshimet për implikimet të Gentian Bedjaj. Ajo që mbetet e paqartë edhe për hetuesit është se kush është porositësi, cili është motivi kryesor dhe kush janë ekzekutorët, për shkak sepse kontrollet pas datës pas ngjarjes, në orën 16:20 minuta, janë përqendruar në dy zona, në zonën e Niklës, ku janë shoqëruar disa persona si persona të cilët mund të kenë ndjenjë për rrethanat e ngjarjes, ndërkohë është përqendruar dhe në zonën e Saugut, në një prej bazave të Ervis Martinajt, ku në automjetin e kushërit Ervis Martinajt, e cila përdore nga një ish punojnës i policisë, mik i ngushtë i Ervis Martinajt, u gjetën një pistolet dhe një kalashnikov. Pra dhe për policinë mbetet e paqartë se kush është ka qenë më interesuari për ta ekzekutuar në këtë lloj mënyre Gentian Bedjan dhe për të mos e lënë më të gjatë. Tagu, faleminderit. Faleminderit juve. Pra ishte Spartak Koka, një prej atentatëve i katërt i cili mori jetën Gentian Bedjan, si person problematik, natën e mirë dhe miru pafshim. Spartak.